Përshëndetje gjithëve. Ne përsëri sot bëmë edhe një tentativë për të zhbllokuar procesin, sepse tashmë është krejt i pakuptueshëm jo vetëm për ju si media dhe për ne si të zgjedhur me votë të qytetarit, por edhe për të gjithë qytetarët tanë shihet që ky proces duhet të ecë përpara. Nuk ka asnjë arsye për ta vazhduar bllokadën, mundësitë janë për ta zhbllokuar që sot, ishin për ta zhbllokuar që sot, mirëpo nuk u shfrytëzua, madje u shfrytëzua foltorja e kuvendit edhe për të dhënë deklarata që edhe në vazhdimësi do të vazhdojë të mbetet e bllokuar. Ne në vazhdimësi jemi përpjekur të përçojmë sinjale që jemi të interesuar që të ecim përpara me konstituimin e kuvendit. Kuvendi duhet të konstituohet, nuk ka alternativë ndaj konstituimit të kuvendit. Dihet qartë kush i bën propozimet, si bëhen propozimet dhe si shkon procesi, mirëpo deri tani ende nuk kemi asnjë progres në këtë fushë. Keni qenë dëshmitar të letrës që kryeministri i ka dërguar Lidhjes Demokratike të Kosovës, e cila nuk është marrë parasysh, përkundrazi ka ardhur një propozim absurd, i cili ta kujton vitin 1999, kur Kosova e sapo dalë nga lufta, do duhej të gjente zgjidhje tranzitore. Kosova është një një demokraci e konsoliduar evropiane, një demokraci stabile. Këtë gjë e kam theksuar dje edhe në takimin me ministrat e punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, së bashku me ministrat e shteteve që aspirojnë anëtarësimin në Bashkimin Evropian, ku dje më qartë se kurrë ndonjëherë u pa se kush qëndron në cilën anë. Fakti që presidenti sërb, Aleksandër Vučić, sot ndodhet në Moskë, edhe krah për krah me diktatorin Putin demonstrojnë solidaritetin dhe miqësinë e tyre, është një situatë në të cilën bëjmë thirrje dhe atë thirrje kam bërë dhe dje gjatë takimit, bëjmë thirrje që Bashkimi Evropian të heqë dorë nga politika e ledhatimit, e cila ka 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 dështuar në që në me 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 Putinin, edhe e cila është e destinuar të dështojë edhe me Vučićin. Kërkojmë nga Bashkimi Evropian që të përdorë një gjuhë të qartë, një gjuhë të ashpër dhe të dënojë jo vetëm këtë vizitë, por edhe të dënojë të gjitha aktet, sulmet që Serbia i bën ndaj shteteve fqinje. Prandaj në këtë kornizë unë mendoj që nuk kemi kohë për të humbur, unë mendoj që është koha që opozita t'i thrasë mendjes edhe të mos bllokojë më procese të cilat nuk është momenti për t'i bllokuar. Nëse nuk janë dakord me qeverinë, nëse nuk janë dakord me kryeministrin, vjen momenti për ta shprehur këtë mungesë dakordimi dhe ai është momenti kur votohet për qeverinë. Bllokimi i konstituimit të kuvendit dhe ardhja me kërkesa si kjo për ZRrE-në të cilën unë nuk e di kujt po ja drejtojnë, nëse nuk është i konstituuar kuvendi, kush do ta trajtojë kërkesën e AAK-së që e sollëm për nënshkrim dhe të cilën pastaj këtu para jush e prezantoi edhe zonja Hykmete Bajrami. Prandaj, kërkesat bëhen kur, kur kuvendi konstituohet, edhe kur janë konstituuar edhe të gjithë mekanizmat e kuvendit, të cilat mund të merren me kërkesat e tilla, përndryshe të gjitha këto janë filma. Të gjitha këto janë madje edhe filma jo kreativ, edhe pa fantazi, sepse gjithkush e din që një kuvend i cili nuk është i konstituuar nuk mund të merret me, me trajtimin e tyre. Ne që në fillim kemi marrë shumë seriozisht letrën e presidentes, e cila kërkon që nga të gjithë që të bëhet çmos për zhbllokimin e kësaj situate. Prandaj edhe kemi kaluar në fazën e votimit të fshehtë, për shkak se kemi parë që me votim të hapur nuk po arrijmë të zhbllokojmë situatën dhe kemi shpresuar që votimi i fshehtë si kurora e demokracisë do të mund të hapë shtigje të reja. Natyrisht që nëse presidentja na dërgon ftesë, do ta shohim çfarë përmban ftesa edhe për çka na thërret presidentja. Nuk kemi shquar ndonjëherë për ndonjë bllokadë, secili në kuadër të kompetencave të tij kushtetuese duhet të kontribuojë në zhbllokimin e kësaj situate dhe në këtë kontekst unë po e shoh edhe deklarimin e presidencës. Ta shohim letrën, ta shohim ftesën, ta shohim temën për cilën na fton për të biseduar dhe do japim përgjigjen tonë. Unë nuk dua të them që po të ishte konstituuar kuvendi, patjetër Kosova do të ishte anëtarësuar tani në maj. Mirëpo ia bëjmë shumë të lehtë gjithkujt që nuk don të na mbështesë në anëtarësimin tonë në Këshillin e Evropës, ia bëjmë shumë të lehtë të mos e trajtojë këtë temë në këtë në këtë fazë. Kemi një deklaratë të 21 shteteve anëtare të Këshillit të Evropës, të para disa ditëve, të cilët kërkojnë që kësaj çështje t'i jepet udhë, mirëpo ata që janë hezitues ose kundër, ata e kanë shumë të lehtë në këtë fazë të mos na procedojnë kërkesën tonë dhe të 21 shteteve dhe të na shtyjnë për më vonë. Prandaj edhe më tepër do duhej që të mblidheshim, që të gjenim një zgjidhje edhe të dilnim nga kjo situatë. Zonja Bajrami Zonja Bajrami dje ka thënë që nuk ka rëndësi kush është kandidati, nuk ka rëndësi si e ka emrin, ne kemi për të votuar, ne nuk kemi për të votuar ose kemi për të votuar kundër. Prandaj këtë e ka përforcuar sot edhe me 48-shin, prandaj ne nuk llogarisim që Lidhja Demokratike e Kosovës ose rruga e re e Lumir Abdixhikut të luajë një rol pozitiv, një rol në zhbllokim, sepse çdo rast, çdo mundësi e shfrytëzojmë për ta shprehur mungesën e vullnetit për kontribuar në zhbllokim. Unë e ftoj AAK-në që nëse kanë argumente të mjaftueshme, në vend të deklarimeve politike, ta dërgojnë në gjykatë kushtetuese, sepse është bërë bajat Është bërë bajat që vazhdimisht flitet për gjykatën kushtetuese, flitet në emër të saj, flitet me supozime të cilat ligjërisht nuk qëndrojnë. Ai që mendon që ka shkelje të kushtetutës, nuk duhet ta mbajë pezull publikun, po duhet ta dorëzojë më në fund në gjykatë kushtetuese, sepse vetëm kështu do të mund të sqarohet a ka apo nuk ka shkelje. Ne mendojmë që kjo është vetëm një propagandë për të arsyetuar bllokadën, mirëpo nëse dikush AAK-ja apo kushdo qoftë mendon që ka shkelje të kushtetutës, duhet nxitojnë dhe jo ta mbajnë pezull të gjithë këtë proces. Nëse jo tek Lumir Abdixhiku, ku po mani shpresë te ku është zgjidhja? Se sa po ata që nuk po mani shpresë tek LDK-ja që ka me votu kryetarin e Kuvendit, ku është shpresa, ku është zgjidhja që me dalë prej këtij ngërçi politik? Neve LDK-së ia kemi bërë një ofertë shumë të sinqertë, LDK-ja e ka refuzuar dhe ka nisur të flasë për tranzicion si në vitin 1999 në kohë të UNMIK-ut. Nuk është e pranueshme një një arsyetim i tillë. Unë besoj, dua të besoj që brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndoshta jo vetëm në kuadër të grupit parlamentar, ka mjaft njerëz të cilët mendojnë përtej interesit personal, edhe që ata njerëz do ta rrisin presionin ndaj kryetarit të tyre Abdixhiku edhe ndaj LDK-së në përgjithësi, me qëllim që LDK-ja të bëjë një lëvizje pozitive në të mirë të Kosovës. Çka nëse presidentja propozon një qeveri? Ne mund të flasim për çfarëdo që të doni, mirëpo ne të gjithë duhet të veprojmë në kuadër të në, në kuadër të kompetencave tona kushtetuese. Dihet kush e propozon qeverinë. Nuk duhet t'i ngatërrojmë kompetencat sepse atëherë hyjmë në një anarki totale. Nuk ka kompetenca askush përveç atyre që i kanë fituar zgjedhjet një herë të propozojnë kryetarin e kuvendit, ta konsolidojmë kuvendin dhe pastaj shkojmë në qeveri. Nuk mund të kapërcejmë hapa. Edhe një herë, edhe kryeministri, edhe presidentja, edhe opozita, edhe deputeti, të gjithë duhet të veprojmë në kuadër të kompetencave ligjore që i kemi e jo në kuadër të tejkalimit të kompetencave tona.